Deputetja Ilire Dauti është bë simbol i kërkesës së qytetarëve që padrejtësisht u refuzohen kërkesat për tu pajisur me nënshtetësi, shumica prej të cilëve janë shqiptar. Në një intervistë ekskluzive për televizionin News, deputetja Dauti flet rreth asaj se si janë ndjenjat e një deputete kur arrin qëllimin që një qytetar të pajiset me nënshtetësi fal angazhimit të saj. Në përgjithësi është ndjenjë gëzimi, është ndjenjë mirë. Sigurisht e ndajmë bashkë me ato qytetarë ndjenjën e gëzimit të tyre, nga njëherë më duket që jam e lumtur sa vetë ata. Por është e vërtet që ka edhe momente edhe kur mërzitem për situatën e të cilën ata njerëz janë gjendur me vite të tëra. Për një dokument që aq thjesht dhe aq natyrshëm që ka mund të nxirret, atë është dashur të presin gjithë ato vite, dhe më në fund që t'i gëzohë një dokumentit të këtil. Por me gjithë atë në përgjithësi është ndjenjë gëzimi dhe ne mundemi fundja të bëjmë atë që në kara për hise të bëjmë prej tani e tutje, duke mos patur mundësi të ndikojmë në të kaluarën, po sigurisht duke u përpjekur për të përmirësuar disa gabime që në këtë rast, gabime shumë të mëdhaja që janë bërë, që kanë pasur drejt për drejt të bëjnë me shtypjen e njerëzve të cilët kanë vrapuar pas një dokumenti kaq elementar si që shtetësia. S'paku në këtë frymë mundohem të sillem unë, kështu sillet gjithë grupi parlamentar i Aleancës për Shqiptarët dhe kështu mundohemi të sillemi edhe si subjekt politik. Kishte qytetarë që nguronin se pasi që Aleanca për Shqiptarët u bë pjesë e pushtetit, do të ndalet hovi i deputetes Dauti dhe bashkëpartiakëve të saj në kërkesat për nënshtetësi. Mirë po deputetja Ilire Dauti thotë se një gjë e tillë nuk do të ndodhë. Edhe kur është hapur dhe kemi debatuar për ligjin për shtetësi, në paraqitjet e mia publike kam thënë që ligji për shtetësi është pika ndoshta ku prek njerëzillokën tonë, pa marë parasysh jemi politikan ose shfardo veprimtaria po profesionit tjetër që kemi. Përfshirë këtu edhe gazetarët të cilët kanë qenë shumë aktiv gjatë gjithë kohës për kur është hapur debati për ligjin për shtetësi. Sikurse atëherë, sikurse në fushatën e zgjedhjeve parlamentare kur kemi garuar me programin Shtet për të Gjithë dhe ku pjesë të atij programi kemi pasur edhe ligjin për shtetësi dhe kur nuk e kemi ditur që do jemi pjesë e shumicës apo e opozitës, sikurse para tre viteve kur e propozuam në kuvent ligjin për shtetësi, kur opozita Maqedone në atë kohë Vëmëro dhe Levica e blokuan, kur morëm një përgjigje negative prej qeverisë, dhe me thënë edhe atëherë kur të gjithë ishin kundër nesh dhe ne si pasoj u deshje të blokojmë kuvendin, edhe atëherë kemi menduar njëjtë sikur se sot, pra sot sikur se edhe ditën kur e sollëm ligjin për shtetësi, sikur se edhe gjatë gjithë kohës pastaj që kemi bërë mbështetjen tonë që të realizohet ligji për shtetësi, sikur se kur ishim në opozit, dua të them ashtu edhe sot, vazhdojmë të mendojmë që kjo drejt e cila është e garantuar me konventa ndërkombëtare për të drejtat dhe lirit e njeriut, është e drejt elementare e këtyre qytetarve dhe nuk ndryshon gjë në të menduarit dhe qasjen ton rreth kësaj problematike se jemi në pozit apo jemi në opozit, madje përkundrazi, tani më që jemi pjesë shumicës, do kisha thënë që kjo çështje duhet shtyhet edhe më tutje në këtë drejtim. Kam biseduar edhe me Ministrin e Drejtësisë, zotëri Krenar Logan, që edhe një ligj tjetër, i cili është shumë i lidhur me ligjin për shtetësi, si që është ligji për evidentim të personave të pa evidentuar në librin am, sepse ka po ashtu persona që zyrtarisht thuhet që janë dikund rreth të 100, po ka gjasa të tjerë edhe më shumë, të cilët nuk kanë as numër RAM, pra nuk janë të evidentuar në libra tam, dhe duhet edhe ai liq të pësoj disa ndryshime, sepse disa personat të cilët nuk e kanë, nuk janë pra të evidentuar në libra tam, nuk munden pastaj as të udhëhiqen dhe të trajtohen në ligjin për shtetësi. Kështu që Ministria e Drejtësisë në bashkëpunim me Kuvendin e Maqedonisë së Veriut, ku veçmë është zhvilluar një debat publik rreth kësaj teme, në bashkëpunim me Ministrinë për Punë dhe Politikë Sociale, me të Ministrisë së Punëve të Brendshme dhe me mbështetje të shumë organizatave ndërkombëtare, veç është krijuar grupi i punës ku do të punohet intenzivisht që sa më shpejt në procedurë të kemi pikërisht edhe këtë propozim ligj, pra për personat e pa evidentuar në librin A. Ajo shprehet se tani si pjesë e pushtetit ASHA-ja ka më shumë mundësi që të ndihmojë qytetarët për të arritur deri te nënshtetësia. Dëshira për të ndihmuar
gjithmonë tek ne ka ekzistuar dhe e kemi provuar se si është ndihmojmë duke qenë pjesë e opozitës, por unë mendoj që për arsyet të cilat edhe sa po i përmenda, që duke qenë pjesë e pushtetit, unë mendoj që ka edhe mekanizmat të tjerë në përmjet të cilve ti mund edhe të propozosh dhe të kesh mbështetje më të madhe në realizimin atyre sinimeve apo caqeve të cilat në rend parë kanë të bëjnë me të drejtë elementare të njerëzve, sepse si pas nesh nuk kanë kuptim në shumë raste disa të drejta tjera në qoftë se personave të caktuar ju mungojnë të drejtat elementare. Në intervistën për televizionin News, deputetja Dauti tregon edhe shifrat se sa qytetarë në Maqedoni janë pa nënshtetësi, duke theksuar se të dhënat e fundit tregojnë se 4500 qytetarë kanë aplikuar pasi janë miratuar ndryshimet e ligjit. Prej kur është hapur debati për ligjin për shtetësinë, në qoftë se e keni ndjekur, ka pasur shumë polemika rreth numrit të qytetarëve të cilët janë në pritje apo kanë aplikuar, kanë bërë kërkesa kështu me radhë. Domethënë procesi i marrjes së shtetësisë është një proces i cili prej pavarësisë së shtetit tek ndej ka qenë gjithmonë prezent, domethënë gjithmonë ka pasur njerëz të cilët kanë kërkuar shtetësi, megjithatë për ne kanë qenë problematik njerëz të cilët nuk kanë arritur që ta marrin këtë të drejtë. Për institucione është e vështirë të ndahet kjo kategori nga kategoria tjetër ose s'pa ku aqsa keni mund ne të informohemi rreth tyre shifrave. Para 4 muajve një dhënë nga Ministria Punëve të Brendshme që e kemi marrur, thuhet që janë mbi 4500 persona të cilët kanë aplikuar pasi është sjell ligji për shtetësi, i cili është sjell me 7 tetor të vitit 2021. Dhe prej atyre këndej dhe me thonë janë mbi 4500 kërkesa që janë bërë, prej atyre dikun të afër 500 kanë qenë pozitive, po them prej para 4 muaj që është e dhëna, ndërka që kove të fundi si pas informacioneve që kam është punuar me intenzitet të shtuar në punimin e lëndve të cilat kanë të bëjnë, apo kërkesat e qytetarve që kanë të bëjnë me shtetësit e tyre. Në fund të intervistës, deputetja Ilire Dauti u shprej optimiste se së shpejti mund të kemi situatë që në Maqedoninë e Veriut asnjë qytetar të mos refuzohet padrejtësisht për nënshtetësi, siç u ka ndodhur shumë shqiptarëve 3 dekada e tepërt.